porsa të bë zëvendësimi i deputetëve që u bën ministra ose zëvendës kryeministra dhe ju bashkuan kabinetit qeveritar, do të mund të therrosim një seancë të radhës. Kjo pritje Albin Kurtit u zyrtarizua nga KQZ të mërkurën, dërsa të enjtën kryeministri takoi njeriun që është pretendent kryesor për ta marrë pozitën e presidentit të Kosovës. Madje Vjosa Osmanit, Kurti ju referua si presidentën e ardhje, me të cilën biseduan për bashkëpunim institucional. E votat për ta marrë këtë titull ishtën kryetarja LDK-s, shpreson t'i grumbulloj nga ish kolegët partijak, ku pritet të takohet edhe njëherë me kryetarin Lumir Abdigjiku. Derisa këtë premte, pritet që të vendoset për datën e thirrjes së seancës për votim të presidentit. Nesër pritet që të vendoset për ditën e seancës për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Kosovës, kështu të paktën na ka thënë kryesusja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila. E i pyetur ajo nga Klan Kosova se ai ka numrat për zgjedhjen e presidentit, ajo ka thënë se për këto dhëna do të njoftohen gjatë ditës së premte. Ndërkohë, sipas nenit 86 të Kushtetutës, presidenti me votim të fshehtë duhet të zgjidhet nga kuvendi 30 ditë para përfundimit të mandatit të presidentit para prak. E nëse asnjëri kandidat nuk merr shumicën prej 2/3 në dy votimet e para e as 61 vota në raundin e tretë, shpërndahet kuvendi, duke shkuar në zgjedhje brenda 45 ditësh. Afat për të siguruar votat secili kandidat që ka të paktën 30 nënshkrime të deputetëve e që është mbi moshën 35 vjeçare, ka deri më 5 maj.